Ishte një blok të ri marketingut, ndërsa është ku ata një që të fillojmë së bashku edhe rubrika na e dini se, ku që do të mërkur pram këtë rubrike kemi në këto ku. Edhe sot kemi një fotografi të cilin për pak do të shfaqim në ekran, edhe do të kuptojmë pra se... Edhe pa kuj. Bu, afërdit, faleminderit. Shumë veprim të mirë, bon, e? Të bëftë mirë. Një gotuj me për ditë të mbarë. Pak reklam vete, se sa përnda që më një blok reklam është kështë. Edhe reklam, edhe mirë me pi ujë, si dhe mos para ditën më njës. Të bënë mirë shumë. Në fakt, ta ma shumë i pi ujë. Ju shikues një tas qaj ose një kafe. Edhe ujë bënë. Ullë një bashkë me neve, edhe ujë gjithësisi. Sheheni këto fotografi, e cilave që shfaq tash në ekran, dhe mund të na jep një përgjigje. Filoni me përgjigjet e juaja, pra një loj sfide, sfide këndshme. Zbulojmë se kush është në këto fotografi sot. Numrat i keni, edhe njerë i përsërisim, 244408 dhe 244409. Numri hyrës për Prishtinën 038. Po ashtu, mund në shkruani edhe në Instagram në faqen tonë në zyrtare për ditë të mbarë, edhe do të kontrollojmë kohë pas kohë për të marë përgjigjet e juaja. Për ndryshim e Rita, në këtë fotografi kështu si është, e kishë njohur personajën që po fshije? Me që e di kush është, po më duket që po. Nëse se kisha dit, e kisha pas pak të vështirë. Dhe po thua që edhe shikuesit mund të akend të vështirë? Për ta ditur se kush mund tjetë? Spo di, që ka me thonë se... Banet... Se mu s'po më duket e vështirë. Qure, ju me syza, në base du të akendi vështirë. Ju pas syza. Jo, besa ju me syza ma të letë, se sheni ma mirë, me dy parë sy. Po më duket që i kemi dikën linjë. Alo? Përshëndetje. Edhe për juve përshëndetje. Blerim Goshe. Blerim Goshe. Prej cilit ven po në thirë, Blerim? Ka Fush Kosova. Fush Kosova, ko i shqit paskëm? Po, mirë. A ke përgjigje? Aurela Gace. Aurela Gace. Mirë, po më pëlqen përgjigje. Por a është apo nuk është? E kuptojmë më vonë. Faleminderit shumë. Po kontrolloj edhe faqen në Instagram për të parë nëse ka arrit. Ndërsa unë mund të marrë një telefonues tjetër nëse vetëm kemi në linjë. Alo. Është Mirë mëngjesi. Si jeni? Mirë, faleminderit. Jeni të pozicioni mirë. Mirë, faleminderit. Gjithmonë mirë me juve. Na me juve shumë mirë. Mirë jeni zgjuar, po besoj, keni pushuar mirë. E keni nisur ditën duke ndezur televizorin dhe duke pasur kanalin tonë. Po, me nisur një shqetë më një. Po, e, shumë gëzohen. E natën apo e fikë televizorin? Po, po, veç të nëmë me vikëra dhe pakët qyri. Po? Me nisë një jëmë gjënë. Mirë, prej sa dush me kursy rrymën, kurse për cilë televizorin dush me nalë? Në rrymën se marru me këtë përraj. Seriosisht, me rrita kjo, nuk e di ku do të shkon kjo dhe qëveri. Se këta i kam kolaj, në votim e ke këtu, vjen e rrymë, sa dhe i titën e firë, mirë popshin. Ka me bostë për nga pëlqen asë njove, imi janë ku prej sa bëhet, jo vetë sa, për ditë po anë kohëm. Gjdo ditë zotit. Ti hamë... Ahoj, dhja e sa më njëta, 33% njënë falimentim Kosova, dhja që patat ekonomistin e me program të mëngjesit. Zotin Selat. Që përfaqëson konsumatorin. Po. E që për të të duhet të gjohë të zëri konsumatorit edhe e brengat, halet e një gjithve, po s'pa na pyt kërkosh vala. Po, për e kom pa më vëqat, të shkijet, kur ka thonë benzej shtollën për lëpë, e spaguna e rrymë e na po, ko, ko. Por, ti harrojmë pak këto halë, sepse që në mëngjesi kemi njësur ditën duke i përmendur. Energjin elektrike, rrymën, jo, talëm kretë, ta edhe në pas shpinës, por ti këthejmë i pak disponimi vetës, duke provuar se kush po fshijet në këtë fotografi. Ti krejojmë vetës pak lumëtëri, me aqë sa mundemi. Kështu shko njërë, njërë e kise e atër njërë.
Qka me bo? E Aurela Gaci me ësje, këmujt me marë lidhjen shumë për në ndarku me pre. E, po shumë për në shikoni, shumë për në thrisni, atër po e për ngoni njëri tjetrin, qka mjë bu? Ja, po, e, o konzumë të rëstan dje artisti, kadriroqë. Do më thënë ke pasur qef dje, ti në kuadrohesh. Po, po, po. Ok, ju përshëndes, ju uroj një ditë e marë, kaloni mirë. Faleminderit gjithashtu. Shumë faleminderit. Kemi përgjigjet shumë ta që nga kanë ardhë në Instagram, edhe ato kemi bukur shumë përgjigjet dhe të sakta. Besarti, Zana Pira, Ramiz Krasniqi. Fotografina e kemi, Merita? Gjithë me fotografi. Do më thënë, ka Roki, të përgjigja me fotografi. Po, Hyra. Njaziu, po ashtu. Cili Njazi? Kolegu yn? Jo, nuk është kolegu yn. Ajo është në punë, nuk ka kota shumë marrë me telefon. Kam i nda gazetarë në për teren, me i përcaktu temat. Kështu që ai më vona, nashe. Gresa gjithashtu, si zakonisht Gresa e qëllon gjithëherë. Ahmeti, qka nga ka thonë, nga ka përshëndit. Ka thonë dy bukuroshet e nistenishet, wow. Përgjigjës nga pas ka dhënë zotëria Met nga Zvicra ende, por po presim në ndërko. Leila, shumë ka që po shkrujnë vazhdimisht edhe përna dërgojnë dhe fotografi. Dërsa nëse kemi dikën e linë, dheri sa Merita të shikoj. Manjola në Albani gjithashtu e kemi një përgjigje, që nga e ka dhënë Mirvetja, është dikush në linë duke ta fërdit. Alo? Kush nga ka telefonuar tani? Së pëllë gjohet. Së pëllë gjohet. Zëri së paku dheri të teknisë pari. Mund të kemë problem, jo ne po flasë, po linjat kështu. Janë edhe të ngarkume, si që po shijet pra. Dy përgjigje i kemi marrë dheri tash, dy telefonu si keshim të dy të kishim përgjigjen së është Aurela Gaqe. Mirë po të shojmë dheri në fund. Alo? Alo? Përshëndetje? Deli janë telefon. Hajde, Deli. Dhe be, më duke që. Deli, po, po, Delia, Delia. Delia, kërkoj falë. A është Delia me ohoho. Po, Delia me se në Merita. I disponumë si qdo herë. Pa, i se këtë në shumë atë në vizurë, po, është të më e dhe pas këtë qitë. Ka në kemi qitë? Aurela Gaqen. Edhe ti po mendojnë që Aurela? Ava 500%. 500%? Ajo është mendemi jari. Mendemi joti, mendem edhe i telefonuzve që ishin ma herët. Edhe shumë prej atyre që ka shkru. Mendem edhe i gjithë atyre, veç një përgjigjet pasak të kemi pas për Manjola në Albanin. Për ndryshe, gjithë sakt. Urime dine se i ke shëllu edhe ti. Falënderit, falënderit. Ska qenë të shpati, sot mja u vështërsu. Shpati e ka qitë sot të letë, me qëllim se vetë ja kam bëth. Qka ashtaj? Edhe ja fotografia tjetër e Aurela Gaqës. Edhe pëse u mundu shpati me gjithë një fotografi, po Aurelën kush se nje? Êshtë e pa mund shmetë. Se cilin fotografi, pra është... E, kjo ndoshta mund të këtë qenë pak më vështirë, por me gjitha të regjia tash mund t'i zbuljoni fotografit, sepse tash përshikua si tanë e kanë zbuluar. Kjo është pra, po përmend që edhe Feridja, Feride i meri Hajrizi, gjithashtu ka qene sakt, shkëlqimi. Pra kjo një fotografi nga projekte të fundit Aureles.